me 25% në të gjitha nivelet e pushtetit. Gjatë kësaj kohe ne kemi ndarë buxhet barabart për zhvillimin e komunave shqiptare, që nuk ka ndodhur kurrë asnjëherë në të kaluarën gjatë pushtetit të BDI-s. Gjatë kësaj kohe u ndan fonde për ndërtimin e kampusit universitar Nën Tereza në Shkup. Në këtë kohë po vazhdon korridori 8 për cilin përflitej se qeveria e re po e ndalon për shkak se bëhet lidhja me Shqipërinë. Gjatë kësaj kohe arritëm ta bëjmë on stop shop, domethënë këtë pikëkalimin kufitar të Bllacës, ku tash u bë edhe në Tabanat. Tash u bë edhe në Tabanat, për shqiptarët të Maqedonisë ka qenë shumë e rëndësishme kjo punë për shkak të lidhjes së madhe që e kanë me Kosovën. Këtu ka pastaj edhe rezultate të tjera në kuptim të zhvillimit të komunave, por gjithë kjo, domethënë kur ta vendosish në një kornizë të kohës që as një vjet nuk jemi në pushtet, flet për atë se gjatë kësaj kohë është punuar shumë dhe unë jam i lumtur që ne arritëm ta bëjmë atë ndryshim dhe që mundemi ta rikthejmë shpresën e shqiptarëve se po vinë të ditë mira edhe për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut.